Kurtje një gati më të rëgonë. Mundet? Falënderit atëherë që u përgjigjët ftesës tonë, të nderuar kolegë gazetar, të nderuar qytetar. Alianca për Shqiptarët fillimisht dëshiron të dënoj ashpër provokimin e mbrëmshëm, skenaret e mbrëmshme që kishin për qëllim sulmin ndaj Shqiptarëve të shkupit pronës së tyre dhe mungesën e sigurisë nga ana e organeve të rendit, institucioneve shtetërore, që përpasoj pati edhe refleksin e vetë mbrojtjes së një qytetari pronar i një hoteli i cili, në të cilin rizikoheshte edhe jeta e shumë misafirëve të vendosur në atë hotel. Edhe më të dëshpëruar jemi nga deklaratat e eksponenteve qeveritar nga dy partit, LSDM dhe BDI, e në veçanti nga zëvendës kryeministri Artan Grubi, i cili jo vetëm që nuk e ka parë të udhës këto dy ditë të dënoj dhunën ndaj shqiptarëve në Shkup të angazhoj institucionet në mbrojtjen e qytetarëve, por për kundrazi mori të drejtën që të del e të njëllos qytetarët e sulmuar viktimat dhe të tentoj të politizoj këtë rast dhe të njëllos aleansën për shqiptarët. I bëjmë me dije Ardan Grubit dhe gjithë BDI-s se opinioni vendor e në veçanti shqiptarët mbajnë mend mirë se kush janë skenaristët e vërtet gjatë dy dekadave të fundit. Shqiptarët nuk kanë haruar as skenaret në kalan e Shkupit, nuk kanë haruar as skenaret e përgjakshme në autobuzët me fëmijë dhe nuk kanë haruar as skenarin e fundit në Komisionin për Çështje Evropiane ku përsëri protagonist ishin funksionar të BDI-s gjatë gjithë kohës herë në bashkëveprim me LSDM-n e herë në bashkëveprim me funksionarët e deputet të VMRO dhe PMNE-s. Gjithashtu duam të njoftojmë opinionin se edhe për pasojat dhe vendimet që kanë pasuar pas skenareve dhe ngjarjeve të mbrëmshme, do të mblidhen organet qendrore të Aleancës për Shqiptarët, të cilët do të analizojnë detajisht çdo zhvillim, çdo pasojë gjatë këtyre rasteve dhe do të dalim me vendime konkrete me të cilat nuk do të lejojmë në një rrezikimin e jetës së shqiptarëve në Shkup dhe të asnjë qytetari pa dallim kompësie, nuk do të lejojmë nënshmimin dhe poshtërsimin e shqiptarëve dhe nuk do të lejojmë që përsëri skenaret që kanë për qëllim mbulimin e dështimeve në eurointegrimet dhe në politikën e brendshme të bëhen në kurrizë të shqiptarëve dhe shqiptarët të bëhen mish për top. Ndërkohë ju bëjmë thirrje edhe protestuesve dhe subjekteve politike maqedonase që të mos dezorientojnë dhe të mos defokusojnë gjithë temat aktuale në kurrizë të shqiptarëve dhe në kurrizë të qytetarëve të pafajshëm, por të gjithë bashkërisht të kontribuojmë për të kalimin e kësaj situate, për zgjidhjen e ngërçit në planin e eurointegrimeve dhe në zgjidhjen e çdo teme dhe çdo dallimi që kemi përmes dialogut politik dhe ati institucional. Po qituvani kolegi novinari, po qituvani građani. Proces Aliansa të Zalbancite ja osuduva oshtro, gjë osuduva najoshtro fqerashnit e sluquvanja i scenarija koji imale za cel pokrivanje na site në uspesi na ova vlada i na vnatreshen plan i na planot në evrointegraciji preku suzdavanje tenzi, međuetnički tenzi, napađanje na nevini građani Albanci. Posledica samo odbrana na građanite, sceni koji gi vidov me včera, a koji se posledica na neodgovorno to odnesuvanje na institucijite, na policijata koji ne bile nikogaš vo nivo na dolžnost za da gi zaštitat građanite nivniot imot, a včera i turistite koji bile vo hotelot, vo Skopje. Повикуваме и разочарани сме исто така и од однесувањето на политичките функционери на СДСМ и на ДУИ, особено на првиот од првиот вице-премиер Артан Груби, кој немаше храброст ниту да го осуди насилството, ниту да преземе институционални мерки за заштита на граѓаните од насилните улигани, туку ги обвини жртвите на овие црни сценарија, сакаше да ги извалка, се обиде да ги извалка
zhërtfite, në vinit e Graxhani i Aliansat Aza Albancite. Go podsjetime gospodinot Grubi i celo të duj, dhe ka javnost, a pamti mnogu dobro koji se vistinskite scenaristi vo posljednite 20 godini vo Republika Severna Makedonija. Građanite pamtat koji bea scenaristi vokale, koji bea scenaristite na krvavite tepački među učenicite vo autobuzite i koji bea glavnite aktere vo posljednoto scenarija vo Komisijata za evropski prašanje, kade što celata javnost vide deka glavni likovi bea funkcioneri ili pratenici na DUI i VMRO ДПМНЕ. Повикуваме целата политичка елита, сите политички актери да запират еднаш за секогаш, да ги покријат неуспесите и во внатрешен и во надворешен план преку создавање сценарија, крвави инциденти во штета на невините граѓани, особено на албанците, како што се случило во минатото, а гледаме тенденции да се случуваат и сега. Ги повикуваме на разум и сите несогласености, сите проблеми и отворени прашања да ги решиме преку отворен политички диалог, преку институционален диалог и конечно да цената на неспособноста и неодговорноста на политичарите да не ја плаќат граѓаните. Исто така ја известуваме јавноста дека Алијанса за албанците нема да дозволи ниту загрозување на животот на невините граѓани, ниту понижување на граѓаните или на албанците, или на било која етничка заедница. И во централните органи на партијата ќе се разговара, ќе се разгледат сите околности, сите случувања и нивните последици и ќе донесе најдобра одлука која ќе биде пред се и над се во полза на граѓаните. Повелите со прашање, имате. Одноми пиќе. Да, и за ова тема, како за цели сите случувања последните два дена, ќе заседава Централното председателство на партијата и, како што реков, ќе донесеме, како одговорна политичка партија, најдобра одлука која ќе донесе и најдобро решение во целата ситуација, а не конкретно за едно разрешување или за една политичка позиција. Целата јавност знае дека за Алијансата за албанците никогаш не биле ниту приоритет, ниту пречка политичките позиции или функции, туку пред се била безбедноста на граѓаните, иднината на граѓаните, иднината на државата. И затоа во овој правец ќе биде и секаква одлука која ќе биде донесена. Ние сме покажале ситуации и кога сме продолжиле со политички соработувања или одлуки, кога тоа било во полза на граѓаните и кога сме напуштале политичка соработка, како што беше во владата во 2017 година, кога тогашните коалициозни партнери не се издржа во тие правила со кои се договоривме и се обидува да не понижуваат. Тоа како што слушавте е еден од предлозите и ставот на господинот Таравари, кој секако како една демократска партија ќе биде предложен во Централното председателство на Алијанса за албанците, има и други предлози различни и ќе се гледа, ќе се анализира детално секоја можна последица или секој можен ефект од било која одлука. Thashe edhe një herë që Alianca për Shqiptarët është sa demokratike aq edhe e përgjeshme si parti politike, do të analizojë gjitha rrethanat për të marrë vendimin më të drejtë, jo vetëm sot për sot, jo vetëm për një pozicion qoftë komunal ose politik, por një vendim i cili do të jetë me dobi në radhë të parë të qytetarëve dhe pastaj të funksionarëve të Aliancës për Shqiptarët. Edhe kjo që pyesni ju do të mvaret nga vendimi që do të cel kryesia qendrore
e Aleancës për Shqiptarët, sepse nuk mund të sillen vendime individuale qoftë për një drejtor, qoftë për një nënkryetar të qytetit të Shkupit. Vendimi duhet të jetë partijak, politik dhe duhet të analizohen mirë të gjitha rrethanat, po një të jeni të sigurt, qoftë për emërime kadrovike, qoftë për funksionet, se kush do shkojë atje, ne nuk jemi BDI që të vendosin qoftë Daniel Arsovska, qoftë Vëmëro dhe Pëmëne, qoftë LSDM-ja, se kush do tjetë funksionar apo drejtor në një institucion të caktuar. Në qoftë se Aleanca për Shqiptarët merë vendimin të merë përgjegjësi, të vazhdoj përgjegjësi ose të merë ndonjë përgjegjësi të re në cilin do nivel të pushtetit, vendimet për funksionarët i sjell vetëm antarësia Aleancës për Shqiptarët, organet e kësaj partie dhe në fund kryesia qendrore dhe kuvendi qendror. Faleminderit.